Me qenë se e përmendim e syshin, a beson Albolena në gjërat e tila dhe a shkon të predikuesit fetar për ta parë fatin? Jo, besnikënjve nuk ju besoj shumë, po thjesht, mendoj që ekzistojnë, se di pse. Bazë të eksperiencë aftë njerëzve që kumë dëgju mua abetet ndryshme, mendoj që besnikënjit ekzistojnë edhe pse onë si jam asi tipi që besoj ose frikësojnë abetin e sene. Po thjesht, do të thamë planet e jetës, mendoj që një majtë sa ma shumë për veti që është ma mirë. Ti personalisht karon kushtu të rëgjohë? Jo, vala, jo. Jo, asë njëherë, jo. Po mendaj që për karierë një rritë do të me punu sa ma shumë. Edhe ja rinë senat e masi senat të gjallarve që ka thoi më thajë, besoj që asë për të dirës shpisë nuk mund është me më rikër ku heqë.